Sot, në fakt, duhet të flisnim për problemet e njerëzve, problemet e qytetarëve, por është folur 4 orë në këtë Parlament dhe nuk u tha një gjysmë fjale për një ngjarje shumë të rëndë, që ka pushtuar mediat, që ka të bëjë, në fakt, me një çështje që ka prekur pjesën më të madhe të qytetarëve shqiptarë, dhe kjo ka ndodhur sidomos falë pushtetarëve dhe politikanëve të korruptuar. Tani, kjo këtu është një pamje që tregon se si dhunohet një qytetar, ndërkohë që Taulanti zgërdhihet. Taulant, e ke parë këtë grushtin, Taulant? Ky djali që rrahin këtu, Taulant, me grushta, ky djali që rrahin me grushta, është ky këtu, është një 19-vjeçar. Është një 19-vjeçar. Është një 19-vjeçar që mbron pronën e vet, ku ka lindur, ku ka jetuar, ku është rritur. E mbron, ndërkohë që ju ia keni vjedhur. 150 hektarë i keni marrë gjithë fshatit. Ia ka marrë ish-drejtori i Hipotekës, Taulant. Ish-drejtori i Hipotekës. Pasi i keni vjedhur pronën, tani po i dhunoni. E di me kë ia ka marrë, Taulant? Ia ka marrë me atë që Belinda Balluku përmendte në përgjim dhe thoshte: i kemi bërë nderin e jetës, i kemi dhënë rrugën Thumanë-Kashar, 1,3 miliardë. Adi Qose, keni fjalën. Urdhëro? Të lutem, ulu! Ulu e sqaron sekretaria. Uluni, Merita, të lutem, ma sqarove? Zoti Shehaj... Zoti Shehaj, vazhdoni edhe 2 minuta. Vazhdo. Zoti Qose, keni fjalën. Dakord, dakord. Zoti Qose, keni fjalën. Të korruptuar, kanë qytetarë që po dhunohen nga policia e shtetit, nga policia private. Zonja Adi Qose, keni fjalën, ju lutem. Dhe vini këtu e bëni teatër. Duhet t'ju vijë turp. E kuptoni apo jo? Duhet t'ju vijë turp. Ndërkohë që këta Zoti Qose, keni fjalën, ju lutem. T'ju vijë turp. Po i mishi keni vjedhur pronën, po dhe po i dhunon. Nuk i ke pa video. Nuk i ke pa video. I ke pa video me Musa. I ke pa Zoti Shehaj, ju tërheq vëmendjen. Zoti Shehaj, keni vërejtje për sot? Zoti Shehaj, ju heq të drejtën e fjalës. Zoti Shehaj, përjashtoheni nga seanca plenare. Zoti Shehaj, përjashtoheni nga seanca plenare. Ju lutem, ju lutem, ju lutem. Zoti Shehaj, jeni përjashtuar nga seanca plenare. Zoti Qose, mu keni fjalë. Se po përjashton, më thuaj. Se ta për jona. Se po përjashton, më thuaj. Për jona. Pra ta të të. Për qa kemi, qa problemi kemi? Se joni nuk u përmend. Qeveria shqiptare përmes kryeministrit Rama e ka bërë qartë mbështetjen e Shqipërisë ndaj ndërhyrjes së Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Izraelit në një sulm parandalues ndaj Iranit dhe po ashtu, sikurse besoj jeni në dijeni, Kryeministri Rama ka shprehur solidaritetin e plotë të Shqipërisë me vendet në Gjirin Persik, të cilat janë kthyer në target të regjimit në shkatërrim e sipër të ajatollahëve në Iran. Kryeministri ka biseduar sot në një bisedë telefonike me presidentin e Emirateve të Bashkuara Arabe, lartësinë e tij Muhamed bin Zayed, dhe po ashtu ka shprehur solidaritetin edhe me vende të tjera mike, popuj vëllezër të Katarit, të Arabisë Saudite, të Bahreinit, pa dyshim të Emirateve të Bashkuara, por siç jeni në dijeni, ka pasur sulme edhe ndaj Qipros, aty ku janë bazat ushtarake. E mirëpresim propozimin tuaj për të pasur, pse jo edhe Kuvendi i Shqipërisë një qëndrim, po besoj që qëndrimi i qeverisë ka qenë i qartë, në të njëjtën linjë me atë që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump konfirmoi se objektivi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte të mbronte popullin amerikan dhe vendet aleate, duke eliminuar kërcënimet e menjëhershme nga regjimi iranian, nga një grup i pamëshirshëm dhe shumë i ashpër dhe shumë i rrezikshëm. Dhe e vërteta është paksa e hidhur se ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli me forcat e tyre ushtarake godisnin objektivat e regjimit të ajatollahëve, ajatollahu i fundit në Europë, Sali Berisha, urdhëronte ju dhe ata që ju vijnë nga mbrapa të sulmonit godina. Ina, nuk e pse bërtet ti, sepse në atë godinë që sulmonte Saliu, nga të gjithë ne që jemi këtu, vetëm Saliu kishte qenë brenda. Në asnjëri nga ne para viteve 90 as nuk e ka pasur dot në ëndërr të hynte në atë godinë. I vetmi që mund të hynte në atë godinë, madje edhe të ngrohej pranë zjarrit bubulak të familjes së diktatorit, ishte ajatollahu në krye të partisë tuaj. Dhe hipokrizia më e madhe në këtë moment që flasim është që ndërkohë që në Kuvendin e Shqipërisë kemi të planifikuar ditën foltoren për qytetarët, ju braktisni foltoren e qytetarëve për të shkuar diku ku bashkë me shërbimet mbështetëse të Partisë Demokratike nuk bëheni 70 veta. Megjithatë, kjo është diçka tjetër, por mu desh t'i përgjigjem, mu desh t'i përgjigjem asaj që tha zoti Shehu. E për ta vazhduar, besoj që sot është dita që dikush në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në linjë me grupin e Partive Popullore Europiane në Parlamentin Europian, e thënë qartë përmes David McAllister, kryetarit të Komitetit të Politikës së Jashtme në Parlamentin Europian, që duhet të distancoheni nga dhuna. Madje dëgjova një prej këtyre përfaqësuesve tuaj që kishte nxjerrë në internet, pra në rrjetet sociale, edhe shembuj të protestave në vende tjera. Ka një dallim shumë të madh, po padyshim që ka edhe protesta të dhunshme edhe në vende tjera, po nuk ka asnjë vend në botë që protestat e dhunshme të udhëhiqen nga një parti politike. Pra, mund t'i bëjnë grupe të caktuara destabilizuese, antisistem, por nuk mund të udhëhiqen nga një parti politike. Dhe sulmi ndaj Fondacionit Art Explora, një investim tërësisht francez, është një sinjal i keq për një parti politike e cila në vitin 1991 kishte ideal. anëtarësimin e Shqipërisë në familjen europiane, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, dhe sot ju jeni shndërruar në një parti që përdorni zjarr e flakë kundër projekteve të huaja, me ndoshta ndonjë synim të qartë për të zhbërë një provë që ju lidh shumë, ose të paktën udhëheqësin tuaj e lidh me regjimin e kaluar. Sa i përket diçkaje që u ngrit këtu për situatën në aksin rrugor Librazhd-Prrenjas, përtej gjithë thashethemnajës, shpifjeve, ai është një rast që është i qartë që kemi të bëjmë me një fatkeqësi natyrore. Edhe 30 vjet më parë, kur një kompani asokohe greke e kontraktuar nga qeveria në vitin 1995, kur ndërtonte urën në atë vend, ka pasur një rrëshqitje, është bllokuar rruga për një kohë të gjatë edhe asokohe. Dhe ky është një fakt, të paktën për shkak se edhe jam banor, kam qenë dhe jam banor i Librazhdit dhe e di fare mirë ajo që ka ndodhur. Përdorimi i një fatkeqësie natyrore për qëllime politike është mungesë largpamësie politike pikësëpari, por lajmi i mirë është që prej nesër në orën 12 rifillon qarkullimi në atë aks, në atë kalim të përkohshëm, ndërkohë që mbi këtë kalim të përkohshëm vijon puna intensivisht për vijimin e projektit të Korridorit 8. Është fakt që falë kësaj qeverie Korridori 8 do të jetë një korridor i 8 ashtu siç i ka hije këtij korridori europian. Nuk do të kishim pasur një korridor 8 nëse nuk do të kishte qenë insistimi i qeverisë Rama në samitin e zhvilluar në Shqipëri të Bashkimit Europian me Ballkanin Perëndimor. Ka qenë një betejë e vështirë të mbajmë korridorin 8 si një korridor europian, një betejë shumëvjeçare, po e fituar nga kjo qeveri. Dhe e vërteta është që korridori 8 do t'i japi Shqipërisë një mundësi të artë për të qenë një vend, një urë ndërlidhëse mes portit të Durrësit dhe portit të Varnës, dy pika të rëndësishme strategjike për transportin jo vetëm të udhëtarëve, jo vetëm të mallrave, po dhe të pajisjeve ushtarake në kushtet e reja të gjeopolitike me të cilat ndodhet sot Europa. Kështu që në këtë këndvështrim, mendoj që gjithë ato ankesa që u thanë këtu për sa i përket këtij projekti, është një projekt i madh, kalon në një zonë të vështirë, nuk përjashtohet që problematika të ngjashme të ripërsëriten edhe në pjesë të tjera të rrugës, të paktën nga pjesa që lidhet në nga pjesa që lidhet nga Dragostunja deri në pjesën e Bushtricës, ku më pas fillon një aks i ri rrugor që lidh nga ura e Bushtricës deri tuneli që kalon në kufirin mes dy vendeve, Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut, ku do jetë tërësisht një aks i ri rrugor dhe aty pastaj do të jetë më e thjeshtë pjesa që lidhen me problematikat e aksit rrugor aktual. Ndërkohë që gjithë pjesa aktuale është fakt që kur ndërtohet një rrugë mbi aksin e vjetër, krijohen dhe problematika të kësaj natyre. Kështu që zoti Shehu, meqë ju përgjigja për replikë fjalës tuaj, është shumë e mirëpritur fakti që vjen zyrtarisht nga Partia Demokratike dënimi i dhunës dhe po ashtu solidariteti me vendet e para me partnerin tonë strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Izraelin, por dhe me vendet mike në Gjirin Persik, të cilat sot gjenden nën goditjen e regjimit në rënie të Ajatollahëve. Faleminderit. Zonja Zhupa ka kërkuar fjalën për replikë.